Ta kishin disa dit aty, ishë mbuj si kalkan ato peshqirët. Shumë të fort. Problem punë. Nga djeli. Unë për veta, shka ashtë një rogo. Me lave në qitha. Unë nga ju njisa, kisha atë kostumin me të njës? Mi shë bëtë dje me spinaq, duke gri spinaqin. Edhe futa për ta la, pash që ishte një lavatrice, është disa gabim është, nuk e di se kush e bën lavatricen. I bën në darë. Edhe i len aty. I len aty, ato kishin marrë erë. Duhen la prapë të nga e para. I lava nga e para. I gjunaf, se prishëm, si shë rëbat e mija, po shumë gjunaf. Kujdo të që janë gjunaf. Unë në më shumë shqetsuar vë të bluzë. Për këtë bluzë? Da zhënë më nuk e gjenë. Se di në dollapë në kujtë ka hyrë, pa jo nuk është e ime farë. E unë do të kërë bluzë vë të bluzë. Edhe ishte e sapo për marë, në një dyshenë. Cidën, që në gjërë? Oj zezë, ka zëtë blanë. Më s'ka më sirë, dhe... Në unë... I futa dhe gjitha më velita... Me i pi të qunë, ti ka nga tru. Unë në ndë qunë. Një në plebicë, po... Jo, ma mërë mënde se e ka qunë, mund të ke qunë Marjana, ke qunë atë pëdashe. Po, se ka mendu që është qunë. Po, qunë atë besoj duhet të din që i bëzë kështë shë vete, zdo të afusë në tërëvën e vete. Ku i shofën qunë në barë në kjo? Shumica i apalosi me qunave, edhe ashtu si që ka një kusim vrënda, nuk është ishë ofën ma ishë mësi. Të i din me dita të robat. Kjo është e nuk duhet me qunë robat. Jo, unë përndaj i leja aty. Kur nuk është, nuk e din si... Po pra, po përndaj duhet i marim vetë. Asë njëri si merë vetë dhe Marjana i bënë ndërë tjerëve, po? Në zhë duhet a bëjë. I ka shumë atë ditë, lej i këtu. Jo, ja kam sënë dhe unë se bënë dhe njëherë lej gjyra për shumë që se jam të mijat, mi lë aty. Edhe të muve ju bënë pëtë njëtë njëtë njëtë. Pys, a është e jotja? A është e glorijës? Jo, pa, shumë herë robat të kuap shumë i ka lënë tërë, së robat e mjë Ama edhe shumë herë mu më ka pyt. Po, të pyt, a është... Po, edhe kur s'kujtojt njëri me shku me i marë, bëhet ajo ka rrija si malë me... Jo, jo, ajo shumë njërë bërë. Ajo s'ka faja, më duhet të ngojnë. Gjithë se cili duhet këtë në marova. Marroni që ti lëmë dhe faktyreve, sa të duhet jetë bosh që të vinë atë atë. Gjithë cili duhet këtë kujdes për robët e vetë. Unë ta një përshumë, i thashtë dhe Dionisit edhe Remisit. Mora se rëpa nga tini, shikoni që shë janë kjuja, që ju marrë e njerë për të lenja të. Po, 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 të shini, më zdoj, marrë për dore të qërëtë. E, kush koshin, moj, nuk kemi koshin që edhe më mi dënë. Ja, kush qese, nuk e di kush koshin. Nuk është s'ka qënë djerë më këmë. Jo, atë qesën e kam kërë unë, sot në mqesë, se kam hedhë mbeturinat që ishën nga darë ka dje, po është super e vogën. Kam duhet edhe unë e një qesë sot. Po, nuk duke të s'ka qënë djerë fare. Ko është një është praktishin? S'ka qënë se kanë qënë ato arkat ato. Ato kanë qënë atje. Ose atje, ose atje. Jo, jo, arkat, kur kene ardhë neve, nga prajnë, kanë qënë atje. Po du të them, ato arkat ka qenë vendosura, ose aty ka gjama? E di ku ka gjama, se i bura unë aty, po... Po kosh është spostu dhe ku është lënë? Po them, kur kemi ardhur unë. Po, e di, e pa shqe dje unë. Shqe di ku është? Se... Po, po, do të qenë tani, se edhe dje, shumë gjyra për shumë nga ty Artemis ishën nga tru. Mu për shumë kapelet, një kapelet bebit, se gjyra që kanë gjithë sipër, i kishën pute së mdu ku jemë. Se s'kanë fajo, se nuk i njofin gjyra tona, po. Ata edhe ashtë që në kam bërë, në kam bërë në kam bërë. Nuk të cikur nuk kam hangra, ma kam hangra. Se kam marë remisi të bërë. Jo, të bibi letrat. Ndaj, një amë në qafë. Jo, është robisht. Se përshë në gjamë. Jo, është shtimë, rena. Ka besoja që në dohë, nësë? Masenet. Ta. Ha? Ka me hëndër masenet. Okej, falë ose e kërë të kavarë të gjëre fërë. Ose të kudur. Dhe hëngra pullën edhe hëngra përrejtën e... Se përës mirë, po ka pjeta shkyrë, ka një përgari po hajë. Jo edhe salatën kam shtu ma shumë, të... E? Se duke... Shëndet dhe jetë. Lajonet. Ishe shumë mirë. Thank you. Shëndet dhe jetë. Se përëm shënduar, e? Unë ju fash. Ndimova buçkëm. Rrëka,
Edhe ata vetëm vinë dhe e marrin bukë vetë. Si? Ha? Si? Vetëm vinë dhe e marrin. Po, pa më rrasë dhe sërën. Në një mërë apo një tjetë, në një kusha tjetë të shplejë. Akta, gjë pak. Ose lipja të gapja të. Po lip. Por do të gjira me buçka dhe do të them që buçka këtë e kemi lëftu këtë aty këtë aty e dhe shkën të shkën që kanë edhe e në regu vin u shjen tërë dhe nga sta tjerët e të hajnë pastaj të shqese. Po, po, e sa? Tinier! Pastaj, pastaj, dhe ku dohën? Ndi kështë e qara të bregu me spinach. E, po, do li njën nga salqe. Doli yll. I dhaj super shie sapqe. Doli mega yll. Shumë shumë me mega sapqe. I e pa të shie në drurëve. Po dhe petat ishën shumë pjenë. Gjdo gjë, dhe hargji që kishte frik buçko. Kishte gjdo gjë e balansuar, perfekt. Sa jam, hargji në ka bëbë i bëgji. Ishte shumë e balansuar. Po, sa jam... Që ta që ke hefë shumë prapadashje. Sa jam lodhë, po po, sa jam lodhë me latë, spinashë, ndjetë, amaj me. Zoti madha, e është tortur. Kam një dy orë. Kërë spinashë është... Ishte dhe, po ishte dhe prish shumica, gjunaf. Pa. Selektim, pastrim. Hidhin sot, selektoj para se mi i hetë, selektoj ma si t'inxirje, laj dhe i herë. Cme? Plus kisha dhe halin e Marianës, që është fiksi ma gjie. Deks. Kjo është qëtëtar. Po shpirtëri më si laja ta ma të rëmë. Lodhë është kohë. A me zëna është i marrë. Lodhë është. Në tavolinë dhe lështruar. Ta kishim pastrujt, qek? Po dhe pastrujt se zvon, ta të vëbë. Ta kjetë është dhe pastrujt. Dhe bjo.